po thoje që ke bërë një grumbullim si të arkivës nga 1912 deri më tani të paradave të ndryshme, po thoje apo? Jo, të festimeve të 28 oktobër. Më rezulton që festa më e madhe është 28 oktobër 1937, 25 vjetori i pavarësisë. Po. Dhe 50 vjetori gjatë regjimit komunist, po i ideologizuar. Po. Ndërsa ai vitit 27 është më i madh, i pari i madh i organizuar dhe kam edhe agendën e festimeve, përgatitje, të gjitha urdhrat, komisioni, vendime që ka marrë. Po mua më pëlqeu shumë kjo e djeshme, kjo parada, ardhja e shqiptarëve jashtë, sepse ju e thatë bët gjysmën e pyetjes, shqiptari kur del jashtë Shqipërisë jeton, befas me njerë bëhet më patriot se që ishte këtu. I mungon ateu, i mungon dhe ndjenja kombëtare shumë herë më e lartë dhe ne edhe shtetin e Shqipërisë, madje dhe atë të Kosovës, e kemi, ne duhet ta themi që meritën kryesore kishin shqiptarët jashtë Shqipërisë, e kishin shqiptarët e Amerikës, që bëm shtetin 1912, shqiptarët e Rumanisë, dhe në 1999 erdhën të rinj shqiptarë edhe luftuan me armë në dorë dhe dhanë dhe jetën për të çliruar Kosovën nga pushtimi serb. Kështu që shqiptarët jashtë kanë një ndjenjë shumë herë më të lartë se sa shqiptarët në Shqipëri dhe shqiptarët në Kosovë. Ata e ndjenjë mungesën e atdheut dhe mbajtja e ndezur e flakës patriotike, dhe i ka bërë ata që me të vërtet në fesat të tila ata të tregojnë vetën, jo thjeshtë ulen atje dhe hanë dhe bëjnë biseda.